Acum o ții de coșul pe buie, dar dintr-o așa ala aia de temperatură. Janë përpjekjet e të praneshmëve në sallën e gjykimit për të kuptuar nëse Shukri Buja, njëri prej të akuzuarve në rastin e veteranëve, do të jetë prezant në gjykatën themelore të Prishtinës. Kryetari trupit gjykues ofron kohë, por edhe pas më shumë se 20 minutave, Buja, ndryshe nga të akuzuarit Ahmed Daku e Nureddin Lushtaku, nuk paraqitet në sallë për çka gjykata detyrohet të marrë një vendim. Në munges të Bujës, si që dhe përcakton kodi procedurës penale, seanca ku pritej të filloj rigjykimi në këtë rast, ku po akuzohen për keq përdorim me listat e veteranve, Agim Qejku, Rustem Berisha, Gjavit Jashari e të tjerë, dështoj. Me gjithat, mbrojtja u ankua se nuk është pajisur me të gjitha shkresat e lëndës, por kjo u kundërshtua nga Prokuroria Speciale. Prokuroria ne ka dërzuar 12 CD mua personalisht, do shta pretendojnë që atë janë aplikacionet, në ato CD nuk janë aplikacionet, janë të dhonat e atyre që pretendohet se kanë falsifikuar, por vetëm emra dhe mbijemër. Nëse ka probleme, dhe më thonë, në mes, mos koordinim mes avokatit edhe të pandejurit, e është diçka tjetër, po shkresat i kanë pranu të pandejurit. E vet Faik Fazliut nuk i kujtohet ku i ka shkresat të cilat prokuroria ja ka dorëzuar qysh në vitin 2019. Deklaratat kundërthënëse të tij e shtyn trupin gjykues për tjetër paralajmërim. Po kodi i procedurës penale thot në rast se i ka marrë pandehur atë dokumentin e shkuar te Në vitin 2021, gjykata e kishte liruar nga akuzat për keqpërdorje me listat e veteranëve Qejkun e të tjerët, por nga mars i vitit të kaluar, kur rasti u kthye në rigjykim, nuk ka arritur të mbahet asnjë seancë. Apeli kishte gjetur më shumë se 10 vrejtje në aktgjykimin e themelorës, përfshirë se nuk ishin administruar si prova dëshmitë të akuzuarve në prokurori dhe ka kërkuar që të administrohen aplikacionet e 19.500 personave që pretendohet se përfituan rrejshëm statusin e veteranit. Sipas akt akuzës, fryrja listës së veteranëve i ka shkaktuar dëm buxhetit të shtetit mbi 88.000 euro.